Sot kryeministër Klevin Muka, morali është një aspekt i rëndësishëm i politikës dhe prandaj dua t'ju pyes sa e moralshme është sipas jush ti bëni këtë kërkesë drejtësisë kur në krahun tuaj të majt ndodhet zoti Ulsi Manja i akuzuar si implikuar në dosjen 184 ku në përgjimet e bildit del me zë të pastër se deklaron dhe i premton favore zotit Robert Aga ish-drejtorit komisariatit të Dibrës aso kohe kujtoj shprehjet këtu të zotit Manja në duhesh për punë më të mëdha arbur dhe na themi për manal të arbur, domthonë dy premtime për favore pasi ky i fundit ishte angazhuar në fushat elektorale për Partinë Socialiste në vitin 2016. Sot zoti Manja është ngritur në detyrë, është ministër drejtësisë, nuk është para asnjë institucioni drejtësisë dhe asnjë institucion të vëlletës dënimit. Faleminderit. Pse qesh kur e thua këtë apo të ke parasysh tashis që sa nuk ka nevojë se dëgjoj bëre një lloj diskursi këtu që është jashtë komplet etikës profesionale, po s'ka problem. Tani më lutet përgjigje mund, po pse qesh kur reciton këtu këtë apo ke jo, nuk kanë. Të lutem, etikën profesionale nuk mund të më tregoni ju, kështu që. Se në pikturë mësohet etika profesionale më shumë se në gazetari që kam studiuar dhe revështonim. Gjysha ime thoshte në le labra dhe i stolti abonda il rizo. Për këtë e kjo është përgjigje ime.